Ne kemi vendosur që të mbështesim kudo Partinë Socialiste në mënyrë që ajo të siguroj 71 mandate ose më shumë në zgjedhjet që bëhen në 25 qershor. U bëm thirrje atyre forcave politike që kanë dalë, faktikisht janë regjistruar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve dhe që janë pak parti politike, duke filluar me Gjinushin, me Milon, me Mysliun, me Abazaj, që të tërhiqen Komisionin Qendror të Zgjedhjeve me qëllim që atë që e ndëshkon faktikisht forcat e vogla politike i ndëshkon ligji zgjedhor, sepse duke u bërë korrektimi rajonal, asnjë prej këtyre forcave politike nuk mund të arrijë që të marrë një mandat deputeti. Atëre votat mos të hedhin kot, po të bashkojmë në këtë alternativë me qëllim që të kemi vazhdimësinë e kësaj qeverisje që po bën reforma